Një shpërthim i fuqishëm në një restoran shkaktoi vdekjen e të paktën 14 personave dhe plagosi disa të tjerë në provincën Yinzhong në Kinën Veriore. Mediat vendase flasin për 47 persona të plagosur, disa prej të cilëve në gjendje të rëndë. Policia njoftoi se shpërthimi u shkaktua nga një rrjedhje gazi në brendësitë e ambientit. Restoranti ishte i profilizuar si hotpot apo kuzhina tradicionale kineze, ku është vetë klienti që gatuan ushqimin e tij të preferuar nëpërmjet sobës së gazit të vendosur në qendër të tavolinës. Autoritetet dyshojnë se pakujdesia në një tavolinë ka provokuar shpërthimin zinxhir në 7 tryeza të tjera, megjithatë hetimet për zbardhjen e ngjarjes vazhdojnë. Në momentin e shpërthimit, restoranti ishte i mbipopulluar dhe ky ishte edhe shkaku i një numri të madh të personave të plagosur.